Unë jam Vjosa Shkodra, jam mundhece prodhimet në Gentifarm, fabrikën e barnave. Kam kry farmacin në studimet bachelore dhe masteri kam kry në Prishtin, ndërsa studimet postdiplomike i kam kry në Angli. Drejtimi ka qenë teknologji farmaceutike dhe atje kam fitu shumë përvoj, po atë vetë që kam përfundu shkollimin, jam kthy në Kosovë. Edhe pse do thot i kam pas diku 6 vjet shkollim, që nuk kam mjaftu që unë ta kem eksperiencën e duhon për me udhëheq një departament prodhimit, mirë po ka qenë dedikimi maksimal që me bo hulimtimin e duhon, dhe suksesi pasaj nuk kam mungu. Një pjesë interesante është hulumtimi dhe zhvillimi i një produkti të ri të cilin ne mendojmë ta plasojmë treg së shpejti. E këtu është sfida më e madhe për arsye se ti mundën të dalin probleme apo sfida të cilat nuk i ke paramendu dhe mund të them se është një krenësi e veçantë që ke arrit me prodhu një produkt vendor i cili ka cilësi bazuar në kriteret dhe standardet më të larta evropiane. Prandaj inkurajoj të gjithë studentët që të eksplorojnë mundësitë ndryshme të punësimit që i ofron profesioni i farmacisë, si për shembull, puna në prodhim apo në laboratorin e kontrollit të kualitetit, në çështjet regulative apo përfundimisht edhe në hulumtimin dhe zhvillimin e barnave.